tre kapitujt më të vështirë, ai kapitulli 11, 12 dhe 13 i përkasin sektorit të bujqësisë që lidhen me zhvillimin rural, me sigurinë ushqimore dhe peshkimit. Patjetër janë dhe ndër kapitujt më sfidues për qeverinë shqiptare, jo vetëm për të kuptuar standardet në aspektin e sigurisë, por edhe konkurreshmërisë që duhet të ketë bujqësia jonë me Bashkimin Evropian apo me vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Tregu i Bashkimit Evropian është një numër shumë të madh konsumatorësh dhe vendi jonë është një vend le të themi shumë i brisht në aspektin e konkurrencës por edhe të penetrimit të tregut të Bashkimit Evropian, ku në momentin kur ne heqim tarifat dhe barierat doganore duke u bërë pjesë e Bashkimit Evropian, duhet të mendojmë se si të mbrojmë prodhimin vendas duke e shëndoshur atë për të qenë le të themi i mbijetueshëm në një lloj situate ku konkurenca do jetë e lartë dhe produktet të cilat do futen në tregun tonë do vinë me çmime të ulët. Si mund të nxiten eksportet bujqësore? Çfarë propozoni ju? Ajo çfarë thonë të gjithë ekspertët dhe kryesisht edhe Universiteti Bujqësor i Tiranës është për një mbështetje direkte e fermerëve me një skem direkte qoftë në nxitjen e investimeve të reja në fermë, por gjithashtu edhe mbajtjen e të rinjve në zonat rurale. Ne kemi një lëvizje demografike të frikshme nga zonat rurale të zonave urbane dhe mandej qoftë edhe duke u larguar jashtë vendit, gjë që dihet që forca punëtore ka i fundit është ajo që krijon derë në bujqësi dhe jep produktivitet. Në momentin kur ne nuk kemi forcë punëtore aktive në këtë sektor, patjetër që produktiviteti i sektorit do bjerë dhe patjetër në vlerë financiare sektori do ulet nga viti në vit.